Tensionet mes Beogradit dhe Prishtinës janë shtuar të diel me tërheqjen nga detyrat e kryetarëve serb të komunave veriore të Kosovës, bashkë me kryetarët janë tërhequr edhe këshilltarët komunal. Qeveria serbisë ka bërë të ditur se institucionet do të vijojnë të ngrira derisa të formohet asociacioni. Ndërkohë në Mitrovicë serbët lokal kanë organizuar protestë duke kërkuar asociacion komunave serbe dhe heqjen e riregjistrimit të targave. Pas tërheqjes së zyrtarëve serb nga institucionet e Kosovës ka reaguar edhe NATO. Zëvendës sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mircea Geoana ka paralajmëruar se do të ndërhyjnë në veriun e Kosovës nëse cënohet qëndrueshmëria dhe stabiliteti. Nga ana tjetër, shefi i diplomacisë europiane Josep Borrell ka bërë thirrje palëve për vetëpërmbajtje. Partia Demokratike përshëndeti qëndrimin e NATO-s pas zhvillimeve që solli largimi listës serbe nga institucionet e Kosovës. Përmes një njoftimi për shtyp, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha dënoi sjelljen e presidentit serb Aleksandar Vučić, duke paralajmëruar se çdo akt agresioni ndaj Kosovës do të sjellë reagimin e shqiptarëve si një kombi vetëm. Edhe kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta shprehu mbështetjen ndaj institucioneve të Kosovës pas tensioneve të krijuara si pasojë largimit të listës serbe. Kriminalët shqiptarë që gjendeshin në listën e hakerave iranian janë futur ilegalisht në Britani, alarmin e ka dhënë tabloidi britanik Daily Mail, e cila në një artikull shprehet se kriminalët e skeduar në Shqipëri kanë hyrë në Britani dhe kanë humbur gjurmët. Media britanike e citon edhe liderin e opozitës Sali Berisha, i cili është shprehur se lista e kriminalëve u nxor nga qeveria për t'i paralajmëruar ata se janë në vëzhgim. Pas këtij artikulli, Rama ka sulmuar me një gjuhë banale kreun e Partisë Demokratike. Për 6 vite me radhë, 52 vjeçari Gjergj Laçi mbante të ngujuar familjen e tij, dy djemtë të mitur dhe bashkëshorten. Policia dhe antiterrori ndërhyjnë duke vënë pranga kryefamiliarin, ndërsa rezulton me precedent penal. Autoritetet e konsiderojnë se veprimet e tij vinin për shkak të bindjeve radikale, por ndryshe shprehen fqinjet. Banorët e Bërzullës janë përplasur me policinë këtë të diel pasi kanë tentuar të bllokojnë në rrugën e Rinasit. Ata kërkojnë reagim nga institucionet përkatëse dhe bëjnë thirrje për çdo shpërblim me çmimin e tregut për pronat e tyre. Ata kanë paralajmëruar se do të vijojnë protesta deri në zgjidhjen e kërkesave të tyre. Sot në mbrëmje luhet dueli i ecshëm i Serie A dhe jo vetëm derbi i Italisë Juventus-Inter. Kjo sfidë i mban të mbërthyer pas ekraneve jo vetëm tifozët e Juves dhe Interit, por të gjithë futbolldashësit. Derbi i Italisë është thelbësor për garën e kampionatit të Serisë A, me të dyja skuadrat që fitoren e kanë detyrim për të ringritur pas një fillimi të vështirë të sezonit.